Vlora është një ndër qytetet ku paguhet më shumë në dorë për të siguruar një vend pune. Ky konkluzion ka dalë pas një studimi të realizuar nga Partia Socialiste, ku në fokus ishte arsimi. Kryetarja e Komisionit të Arsimit dhe Medias Valentina Leskaj, gjatë një takimi që ka zhvilluar në qytetin bregdetar, ku ka prezantuar programin për arsimin, ka theksuar se niveli i lartë i korrupsionit dhe emërimet politike kanë ulur ndjeshëm cilësinë e mësimdhënies. Duhet të punoj më shumë se një vit mësuesit për të shlyer pagesën që ka bërë ndën tavolinë për të siguruar vendin e punës. Në lexim është e pelta nga fundi dhe lëm mbrapa Katarin, Panaman, Kirgistanin, Azerbajxhanin edhe Perun. Në matematik marrim 377 pikë, por në fakt jemi të pestët nga fundi gjithashtu. Kurse në shkencë jemi edhe më keq akoma. 15% e shqiptarëve janë analfabet. Dhe kjo, sipas Leskajt, vjen si pasojë se ende në vendin tonë shumë njerëz vuajnë për bukën e gojës. Zonja Leskaj ka akuzuar edhe për monopolizim të teksteve shkollore në duart e dy këshilltarëve të kryeministrit Berisha. Tekstet shkollore që çojnë në zyra e kryeministrit janë dy këshilltarë të kryeministrit, jashtë ndërpërshëm, të cilët marrin të gjitha tenderat për tekstet shkollore, po jo vetëm për tekstet shkollore, por edhe për pajisjen e shkollave aty ku bën disa pajisje të shkollave me libra, madje ka shkolla që janë pajisur me libra që nuk kanë lidhje fare as me moshën. Gjatë një bashkëbisedimi që ka zgjatur më shumë se 2 orë, zonja Leskaj ka theksuar se Partia Socialiste ka arritur të miratoj ligjin për arsimin, i cili depolitizon shkollat, eliminon monopolin në artimin e teksteve shkollore dhe në emërime, si edhe krijon kushte bashkëkohore për të përmirësuar cilësinë e mësimdhënies.